Sonte në Galerinë e Arteve në Ferizaj, do të hapet ekspozita e skulpturës. Do të flasim për më tepër për këtë projekt shumë të rëndësishëm të skulpturës me zotrin Skënder Bedriu, që është koordinatori i ekspozitës dhe njëherësh është edhe udhëheqës i Galerisë së Arteve në këtë qytet. Përshëndetje, zotri Bedriu. Përshëndetje për ju dhe gjithë dëgjuesit e radios UE kudo që janë. Faleminderit shumë. Do të jetë sonte ekspozita e skulpturës. Çfarë do të ketë në përmbajtje? Pa dyshim që sonde do të jetë një ngjarje e veçantë në Galerinë e Artëve në Ferizaj, sepse do të hapet një ekspozitë e llojit të vet, do thotë është ndër më të veçantat edhe në rajon, sepse një ngjarje e tillë shumë rrallë organizohet edhe në rajon. Kështu që në Galerinë e Artëve në Ferizaj do të prezantohen 21 artistë nga vende të ndryshme të Kosovës dhe të Maqedonisë. Jetë një ngjarje ekskluzivisht me zhanrin e skulpturës. Pse e thoni që janë ekspozita të veçanta dhe të rralla njëkohësisht? Nuk i kushtohet shumë rëndësi skulpturës apo si qëndron puna këtë drejtim? Të më veçantë për shkak që skulptura është si specifik më ndryshe, edhe për shkak transportit edhe realizimit e veprav, edhe shumë skulptur hezitojnë që të ekspozojnë veprat e tyre, të krijojnë vepra, sepse edhe cilësia materialit edhe për nga realizimi, edhe nga transporti është shumë më kosto më të lartë. Edhe kështu që ne kemi dashur, sepse në Galerinë e Artëve ne kemi një sër aktivitetesh ku i dedikohemi disiplinave ndryshme të artit, siç e kemi Bienalin e Vizatimit, Festivalin e Karikaturës, të fotografisë, ekspozita multidisiplinare, po ashtu kemi vendosur që edhe për edicionin e tretë, për shembull, të ekspozitës skulptur. Do thotë për arsye që skulptura më pak organizon ekspozita ekskluzivisht vetëm me skulptura, por ato është më e rrallë dhe ndër më të veçanta. Është delikate si ekspozitë, delikate, si tërsi. Po, po, është problem ti grumbullosh edhe vepra sepse vash me një disiplinë është më vështirë. Po. Çfarë do të kemi prej skulpturave që adhuruesit e kësaj fushë të artit mund t'i shohin? Çfarë do të ekspozohet? Pa dyshim që keni këtë gjini të llojit të skulpturës, këtë familje të skulpturës, nga pej reliefi dhe të skulptura realiste, kemi skulptura abstrakte, madje kemi edhe me teknikat të ndryshme të realizimit, kemi materialet të ndryshme, me ide të ndryshme, kështu që janë përfujse të përfshim këtë llojit të familjes së skulpturës, kështu që ardhasit, ato që janë dashamirë në veçantë të skulpturës, kanë mundësi të shohin llojshmërinë e skulpturave. Do të thonë ku prezanton 21 autor në rreth 30 vepra skulpturore. Me çfarë do ndohen edhe dy çmime, skulptër një dhe skulptër 2, sotë në përbërje të juria është Ismet Jonuzi, profesor universitar, Haki Gjokli nga Ferizaj, profesor, dhe Bedri Haziraj, artist skulptor nga Kosova. Sa do të qëndroj e hapur ekspozita skulpturës? Ekspozita do të qëndroj e hapur dy javë, me që me njerë pasu e kemë Bienalin e Vizatimit, kështu që ato që dojnë, dëshirojnë të vizitojnë ekspozitën, jo vetëm në hapja dhe ditë dhe në vijim, kanë mundësi të përcjellim për dy javë rresht ekspozitën. Unë të falenderoj shumë për gjitha këto informacione, edhe uroj të mirë pritje të ekspozita e skulpturës nga Ardashësit. Faleminderit edhe nga ju, nga radio juaj edhe juve në veçanti si gazetare moderatore që çdo herë ngjarjet e tuna i përçoni te publiku dhe po i ftoni nikosisht publikun që galerinë tonë dhe ngjarjet e tuna i përcjellin sa më masivisht. Njëherë faleminderit nga ju. Faleminderit edhe një herë. Kënaqësia jonë. Faleminderit. Kemi biseduar me Skënder Bedriu, që është udhëheqës i ekspozitës së skulpturës që do të hapet sonte në qytetin e Ferizajt, po ashtu është udhëheqës i Galerisë së Arteve në këtë qytet. T'ju kujtoj që do të jenë skulptura të ndryshme nga 21 artist pjesëmarrës në kuadër të kësaj ekspoziteje të skulpturës.